Në vendin tonë, raportet e popullsisë qytet-fshat po I përngjajnë gjithmonë e më shumë vendeve europiane. Aktualisht 60% e popullsisë jeton në zonat urbane dhe 40% në zonat rurale. Sipas projeksioneve më të fundit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, në vitin 2015 popullsia urbane në vendin tonë do të shkojë në rreth 80%, ndërsa jo fshatare në 20%. Një ndryshim kaq radikal I popullsisë, çfarë pritet të sjellë në ekonomi? Paksimi I popullsisë në fshat një avantazh apo një dizavantazh? Si dhe popullsia që vendoset në qytet, si gjendet ajo në tregun e punës? Me ne këtë mëngjes për diskutuar më gjerësisht është një ekspert I politikave të punësimit, ai është zoti Kastriot Sulkaj. Mirë se erdhe, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Cilët janë faktorët që po orientojnë popullsinë rurale të zhvendoset nga zonat rurale në qytet? Dhe a është një zhvillim natyral, le të themi, ky trend? Po është një zhvillim natyral. Po të shikojmë vendet e tjera, domethënë të cilat nuk kanë pasur këtë periudhë historike negative nga pas luftës së dytë botërore, kanë një trend natyral, domethënë ato variojnë nga 71%, 72% që janë Franca, Italia dhe Gjermania të popullsisë urbane, në 84% që ka maksimumin e vet e kanë Shtetet Bashkuara. 81%, 82% e ka Franca dhe Anglia. Po të shikojmë edhe shifrat përkatëse, domethënë nga kanë ardhur, domethënë duket dhe historia e tyre. Duke përjashtuar Anglinë, e cila ka pas pak më të lartë në vitet 50-55 popullsinë urbane, për shkak edhe të historisë së vet në lidhje me revolucionin industrial, pjesa tjetër e tyre variojnë tek kuotat e 55%. Domethënë në vitet 50-55 ne kemi pasur popullsi urbane në këto kuota 55-57%. Dhe trendi është I tillë, është trend natyral. Pra ishtë, si thua, I përgjigjet atyre zhvillimeve të modernizimit të vetë ekonomisë. Domethënë, nuk kishte më nevojë për fuqi punëtore kaq të madhe pjesa e bujqësisë, dhe kështu që përjedhoi me traktorin u larguan edhe njerëzit. Aty investohet e bëjmë industriale pjesën rurale, domethënë bujqësore të ekonomisë, dhe përjedhoi fuqia punëtore është më e ulët. Në fakt teorikisht më pak njerëz në, le të themi, sektorin bujqësor, në zonat rurale, çon detyrimisht drejt industrializimit, më pak njerëz, më shumë tokë për këta njerëz. Shiko, edhe është saktë, domethënë konstatimi juaj edhe për një arsye tjetër, domethënë po të shikoni, domethënë pjesën më të lartë të zonës urbane, përjedhoi më të ulët të zonës rurale, e ka Amerika, duke qenë se ato e kanë edhe një çik më të mëdha sipërfaqet e tokës, jo ka lehtësuar mundësinë e zhvillimit dhe investimit në industrializimin e tyre, domethënë, e modernizimit të bujqësisë. Përjedhoi ata e kanë dhe 84%, domethënë zonat urbane. Tendenca në Europë është pak më e ulët, siç e thash, shkon tek 71%, 72% në Gjermani, në Itali. Edhe për shkak të territorit, edhe për shkak të historisë, por ka dhe një tendencë tjetër. Aty ku në zonat rurale janë investuar vetëm si zona fermere, në kuptimin e produkteve bujqësore dhe bregtorale, ato janë zonat të cilat natyrisht preken më shumë nga industrializimi, përjedhoi dhe largohet popullsia. Kurse shtetet të tjera, të cilat kanë filluar ta shikojnë zonën rurale, pra zonën fshatare, edhe si një zonë turistike, natyrisht që kërkohet më shumë pjesa e investimit në burimet njerëzore, pra kërkohet më shumë njerëz. Pra, një hotel, apo një hostel, apo një motel, një bujtin, ajo do të kërkojë shumë më tepër. Pra nuk është më e mjaftueshme vetëm fuqia punëtore për të punuar tokën, por tashmë do të duhen edhe disa njerëz, madje do duhet edhe investimi në ta, sepse duhet që ata njerëz të jenë të trajnuar për të realizuar këto detyra në zonën e turizmit. Dhe kjo gjë e ka frenuar tendencën e urbanizimit, domethënë të zhvendosjes së popullsisë në zonat urbane, ka filluar që të tampohet, po themi në Francë, ku është jashtëzakonisht shumë e zhvilluar. Po shikoni edhe Ju po flisit po në Franca me njerëz. Është tipike, domethënë. Po kështu dhe Gjermania, thash, këto janë të dyja të lidhura shumë edhe me aspektet historike të tyre. Domethënë, Gjermania nuk gjen qytete të tipit të New Yorkut. Domethënë, ata zakonisht kanë 3-4, domethënë Frankfurt, Munich dhe ka të tjerë. Pjesa tjetër pastaj janë qytete të cilat janë të shpërndar. Domethënë dhe popullsia e tyre dhe si thua kanë satelitët e tyre. Dhe këto satelitë janë edhe urban, edhe si thua rural. Dhe janë
e kanë të përdorur. Domethënë turizmin e tyre e kanë të nisur më eficient të territorit. Absolutisht po. Mos pasja e kaq shumë hapësire siç mund të ketë Amerika ose Kanadaja, po themi, bën që këto shtete ta përdorin më mirë territorin e tyre. Absolutisht. Domethënë në Amerikë nuk është se është shumë i zhvilluar pjesa si thua e turizmit rural. Ata turizmin e tyre e kanë jashtëzakonisht shumë urban dhe shumë të rrallë e kanë këtë zhvilluar këtë pjesën tjetër të tyre. Natyrisht ata për shkak edhe të hapësirave të tyre konveniente, si thuash, ju lejohet luksi që të kenë, domethënë në konceptin amerikanëve, nocioni i shtëpisë nuk është apartamenti, është nocioni i shtëpisë private. Pra, është një bollik në konceptin e tyre. Pra dhe nuk e kanë të nevojshme, domethënë duke qenë se ti jeton në zonën, si thuash, suburbane, domethënë jashtë qytetit, po je pjesë e qytetit, nuk i ketë nevojshme turizmi, domethënë për të shkuar në zonat ashtu quajtur rurale. Kurse në Francë, për shembull, kjo gjë është jashtëzakonisht shumë e nevojshme. Domethënë është e konceptuar jo vetëm nga vetë francezët, por dhe të huaj që shkojnë në Francë e kanë paralel të shijuarit të Parisit, por në të njëjtën kohë dhe të djathit apo të verave, aty ku ato prodhohen, pra ka filluar që të marrë një pozicion tjetër pjesa rurale. Dhe unë besoj që ky është saturimi, në mos ndodh në një gjë tjetër e çuditshme, domethënë, por saturimi i këtij raporti do të jetë në të tilla shifra. Dhe neve nuk mund të shkojmë dot përtej kësaj. Tendenca jonë do të jetë për të ardhur tek situata jonë. Domethënë neve dhe të gjithë vendet e tjera. Domethënë ne nuk mund të flasim dot për rajon, sepse Greqia është njësoj si Franca për sa i përket raportit të popullsisë urbane me si Italia dhe si Gjermania. Aty i ka. Po kështu edhe në vitet 50 ato kanë pasur të njëjtat. Pra, nuk kanë pasur thyrjen historike që kemi pasur neve, që i kemi detyruar njerëzit që të qëndrojnë në zonat rurale. E gjithë ish Jugosllavia, pra, pjesa tjetër e jona, jemi pothuajse njësoj. Domethënë, i kemi dhe shifrat njësoj, me përjashtim të Malit Zi, që në vitet 50 e ka pasur 15%, gjithë pjesa tjetër, në vitet 55 e kami pasur në kuotat e 25% pjesën rurale. Pra, ka qenë koncept ideologjik mbajtja e njerëzve në zonat rurale. Dhe që të kthehemi tani, ne kemi këtë territor që kemi, dhe jemi të detyruar ta respektojmë. Domethënë, pa diskutim që kemi të domosdoshme largimin. Nuk kemi ku shkojmë, do largohen, nuk kanë shtojnë produktivitet. Njerëzit që janë në zonat rurale nuk mund ta shtojnë dot produktivitetin duke qëndruar si njerëz. Aty natyrisht do të investohet. Dhe investimi do të thotë që do të kemi më shumë automatizim të produkteve dhe të proceseve të ndryshme të përpunimit të produkteve bujqësie. Po sa i përket marrëdhënies midis fermerëve dhe institucioneve që mbështesin financiarisht sektorin e bujqësisë, shanset që kjo të sistemohet disi pasi kemi pasur problematika të shumta sa i përket kësaj marrëdhënie. Kjo është vëmendje më e madhe e institucioneve. Pjesa më e rëndësishme. Domethënë, nëse ne do ta kemi të dhimbshme lëvizjen, apo do të jetë kjo një lëvizje e ngadalt edhe natyrale. Nëse do të investohet që njerëzit të marrin subvencionin dhe ata do të ndjejnë, si thua, mbështetjen përkatëse. Po marrim rastet kur kemi pasur subvencion për mbjellje ullinjsh, harorësh, vreshtash. Natyrisht kjo gjë i motivon njerëzit përkatës që janë në ato zona, të cilët do të donin që të vazhdojnë të qëndrojnë, sepse kanë një produkt për të shitur, kanë një produkt të cilit i gëzohen në fund fare. Nëse do ta kemi subvencionin te qendrat e grumbullimit, nën kupton që vetëm një person i caktuar merr mbështetjen përkatëse. Gjithë të tjerët janë jashtë kujdesit të institucioneve qendrore dhe nga ky këndvështrimi besoj që nxitet në mënyrë jo natyrale tashmë lëvizja e këtyre njerëzve të tjerë. Pra ju nuk jeni më të domosdoshëm, ju jeni të tepërt në këtë zhvillim, sepse ne mjafton që të investojmë te frigoriferi apo tek një njësi mbledhje përkatëse dhe ju të tjerët pastaj nuk kanë nevojë sepse na dini të tepërt. Ky është aspekti i parë. Pra nxisim ose jo mbështetjen e njerëzve për të qëndruar ose për të lëvizur. Së dyti janë edhe të gjitha këto shërbimet e ndryshme social, shëndetësore, edukative, arsimi dhe një kompleks i gjërë. Nëse ne nuk do të kemi ose do ta kemi në këtë përmasa që e kemi tashti, po themi pjesën e ujit pishëm, sa penetron ai nëpër shtëpi. Natyrisht në zonat rurale kanë një luks, le të themi, që të gjithë kanë shtëpi. Mund të jenë shumë familje në një çati, por janë brenda. Fenomeni i të pastrehet është në
në zonat urbane. Por, imagjinoni një familje e cila jeton në zonat të thella, në zonat rurale, të cilët ju duhet të strapacohen vetëm e vetëm për të shkuar për të marrë ujin e pishëm, aksesin përkatës të tyre. Pra, gama e shërbimeve apo rreziku që mund t'i ndodhi për shkak të mungesës së shërbimit shëndetësor e bën atë një objekt për të lëvizur. Pra është vulnerabël. Ai duhet të lëvizë gjatë gjithë kësaj kohe, sepse pavarësisht se ka, po themi, strehën mbi kokë, ai është i panevojshëm atje. Ai është i rrezikuar dhe është jashtëzakonisht shumë jo eficient. Të gjitha këto, rruga është një tjetër element shumë i rëndësishëm. Nëse ai do ta kishte infrastrukturën, domethënë të aksesueshme me një shpejtësi normale, ai do të kishte qenë më e volitshme për të që të qëndronte në zonat rurale. Rruga vetë nga ana tjetër, infrastruktura, pra investimi në një infrastrukturë të mirë. Dhe kur them rrugët, nuk flas vetëm për rrugën në kuptimin që të shkojë makina, por rruga e shoqëruar me internetin, me aksesueshmërinë e tyre, e bën atë të mundur pastaj që të jetë edhe më joshës edhe për turistët. Nuk është të thonë që të kesh lukse të mëdha, dhe njerëzit kur shkojnë në zonat rurale, dhe turistët përkatës, nuk është se presin që atje të gjejnë një hotel me 5 yje, por natyrisht shërbimet bazë dhe si thua internetin nuk mund ta pranoj dot që nuk i funksionon, apo të mos ketë drita në një zonë të caktuar. Disa standarde të cilat sot janë bazike. Unë e kuptoj që në zonat rurale duhet kesh edhe pak shpirtin e aventurës për të shkuar për të bërë turizmin përkatës. Por asnjëri prej tyre, më besoni, nuk besoj që do të pranonte që do të pavarësisht sa aventurier do të kishte qenë, që të mos e kishte pasur aksesin e internetit. Aq më tepër të mos kishte pasur drita. Zoti Sulkaj, në këtë situatë ne shpesh pretendojmë se kemi ose le të themi të rikonceptojmë një model ekonomik të ekonomisë shqiptare. Në këto kushte, me këto trende për cilat po flasim, a është e nevojshme të rishihet ai? Unë besoj që ne duhet jemi real kur ndërtojmë një strategji. E them këtë me bindjen e plot sepse shpeshherë ne i bëjmë ato të sobëzuara, janë sektoriale. Bëjmë po themi një strategji të zhvillimit të turizmit. Le të themi që mund ta kemi edhe me prioritet zhvillimin e turizmit në zonat rurale, por ndërkohë nuk kemi marrë në konsiderat cili do të jetë investimi në infrastrukturë për zonat rurale. Pra, nuk mund të vazhdosh dot të ndërtosh një politikë të qëndrueshme, nëse atë nuk e bën të tërën në kompleksitetin e vet. Dhe ajo që është më e rëndësishme duhen parë tashmë nuk është më luks, pjesa e të parit të problemeve nga pikpamjet sociale. Gjithmonë më shumë çështjet duhet të shikohen në produkt social në fund fare. Nuk mund të shikohen ato vetëm në një produkt ekonomik të pastër. Se s'bën duhen shikuar se cilat do të jenë shoqërimet përkatëse në investimet e shërbimeve të ndryshme. Po marr një rast i cili është fare i dukshëm. Reforma që u bë për sa i përket organizimit të pushtetit vendor ka pasur efektet e veta. U tha që nuk do të ketë, por në fakt ka. Domethënë, imagjinoni një pjesë të shërbimeve të cilët afroheshin pranë komunave, tashmë nuk afrohen më. Ti duhet bësh orë të tëra rrugë për të marrë një shërbim të caktuar, qoftë edhe një certifikat. Në pamje të parë duket sikur e merr atë nëpërmjet disa qendrave të caktuara, por në vërtetë nuk funksionon. Nëpërmjet le të themi digitalizimit, procesit digitalizimit, këto zona do të ishin të arritshme. Këtë po thoshim të kthehemi tek ajo që ju vështruat në fillim fare. U larguan këto territore nga politika, po janë larguar si shërbime, janë larguar si shërbime. Domethënë, aty vazhdojnë që të marrin rrogat, por nuk është se vazhdojnë të jepen shërbimet. Domethënë, në thelbin e vet pra, ti bëre një reformë, por këtë reformë ti nuk e ke pasur në funksion të një reforme tjetër ose të një politike për zhvillimin e turizmit në zonat rurale. Domethënë, si mund t'i thuash një familje të caktuar që neve do të bëjmë edhe sponsorizimin e të qëndruarit tënë sepse do kthehemi do investojmë në hotelerinë apo në turizmin në një zonë të caktuar, kur ai nuk merr shërbimet bazë. Tashmë shërbimet bazë sociale, shëndetësore, arsimore janë të domosdoshme, nuk janë më pjesë e një elite të caktuar. Edhe për shkak sepse neve tashmë jemi gjithmonë në kontakt, ti e bën relativizimin shumë shpejt. Domethënë ti e kupton shumë shpejt se sa i diferencuar je nga një person i cili jeton qoftë edhe në varfërinë në zonën urbane. Pra ti nuk merr bazën e saj. Kur ti je, po themi i pari atij fshati, por në fund fundit je shumë i diferencuar për sa i përket atyre. Është njësoj sikurse kur ngrenim dikur në disa ambiente akademike.
Imagjinoni një miliarder I cili duhet jetë, po themi, diku në Shëngjergj dhe nuk e ka asnjë gjë tjetër. Ç'kuptim ka lekët? Ose një miliarder të cilin e ke vendosur në mes të Saharas dhe ai nuk ka asnjë kontakt tjetër. Nuk ka kuptim, domethënë, kjo punë. Edhe këtu, domethënë, I pari një gjëje e cili ti nuk e materializon atë, dhe materializimi nuk kuptohet vetëm që ti ke një sasi të caktuar parash apo 50 litra qumësh, ndërkohë që ti mund të konsumosh vetëm 2 litra në ditë, domethënë. Ajo gjëja që e bën këtë më të qëndrueshëm në atë zonë të caktuar është shërbimet e tjera. Dhe këto shërbime nuk janë më shërbime të cilat mendohet që I takojnë një grupi të caktuar njerëzish. Këto janë shërbime bazike tashmë. Zoti Sulka, më shumë njerëz në qytete, në zonat urbane, një lajm I mirë për industrinë? Është një lajm I mirë potencialisht, por I pa rafinuar ky grup njerëzish nuk vlen. Në kuptimin kur them I rafinuar, I pa përpunuar. A mund të sjellë dhe efekte negative? Ka efektet e veta negative, pa diskutim. Domethënë, po të shikoni, domethënë, efektin I parë negativ është një rritja e kostos së tyre. Ardhja e njerëzve në qytet, të cilët nuk kanë aftësitë, nuk kanë skills, nuk kanë potencialin për të adaptuar për nevojat. Domethënë, një njeri I cili ka pas jetuar dhe është në moshën 20 vjeçare dhe vjen në qytet, ai nuk mund të adaptohet dot për IT. Për shoqërinë e informative. A është një problem edhe ky elementi përplasjet e kulturave, le të themi? Këtu, domethënë, janë më tepër kulturat teknike, kulturat sociale ato të cilat përplasen, domethënë, po të shikoni, domethënë, bëhet kaq e madhe pjesa e atyre që vinë në qytet dhe nuk përballen dot me qendrat e formimit, me shkollat e formimit, pra që t'i adaptojnë ata, që t'i integrojnë ata në tregun e punës, saqë një pjesë e mirë e tyre, pjesën urbane, shumë shpejt e kalojnë duke u referuar emigracionit. Dhe për më tepër, domethënë, po kjo është një temë tjetër, domethënë, ata kanë filluar që ta shikojnë atë si jo vetëm si emigracion ekonomik, por edhe si azil. Edhe ky është një nga problemet e mëdha, por ky është një problem politik. Ajo që është më e rëndësishme të kuptohet është shpesh këta njerëz të cilët edhe nga raportet e ndryshme, po sidomos ato që janë në zonat rurale, e kanë ndërtuar marrëdhënien e tyre me rurale kufitare, e kanë ndërtuar marrëdhënien e tyre me emigracionin. Në shumicën e tyre, domethënë, sidomos ato që janë edhe më të skajshëm, e kanë parë zonën urbane vetëm si një trampolin për të kaluar. Nuk e shikojnë si një mundësi për të zgjidhur një problem. Sot në vendin tonë ka struktura të ngritura, le të themi, që ndoshta nuk e bën 100%, po të paktën e bën 50% apo më pak. Këtë pritjen dhe akomodimin në thojza të këtyre njerëzve dhe ofrimin e tyre mundësitë e nevojshme që të integrojnë në tregun e punës. Shiko, duhet kishte qenë, domethënë, së pari duhet kishin qenë zyrat e punës, të cilët ato që duhet ta përballojnë këtë masë të madhe, gjë që nuk funksionon. Nuk funksionon jo për periudha caktuara kohore, nuk funksionon per se, domethënë si zyra e punës. E them këtë sepse edhe në politik nuk e kemi të konceptuar. Domethënë ne vazhdojmë me disa parime të cilën e konsiderojmë atë të zonës rurale e konsiderojmë të punësuar. Pra nuk e marrim në konsiderat. Është shkruar në VKM që personat të cilët janë në zonat konsiderohen të punësuar në zonat rurale. Janë të vetë punësuar sepse kanë objektin e punës dhe ata natyrisht. Pra, që nga ky moment domethënë, zyrat e punës nuk arrin dot që të përballojnë, sepse ai I duhet kohë, duhet njerë të fillojë, të angazhohet, të futet në këtu në zonat urbane, në për qytete. A është I mundur një kontroll, po mbajtja në monitorim e këtyre lëvizjeve të popullsisë me strukturat caktuara institucionale? Duket që nuk e kanë, nuk është një tendencë e tillë. Domethënë ka disa instrumenta që cilat e bëjnë këtë gjë. Domethënë që ti të marrësh ndihmën ekonomike kur vjen, duhet shkosh të regjistrohesh si papunë tek zyra e punës. Po tash, domethënë në zyrën e punës ti nuk mund të regjistrohesh nëse ti nuk ke adresën e banimit. Pra të duhet një farë kohë që ti të humbasësh akoma nga ato çfarë ti ke pasur. Ekziston dhe një prirje këtyre popullsive, të cilat vendosen kryesisht në zonat informale. A është ky problem? Po sepse është më pak e kushtueshme në konceptin atij që vjen, është më pak e kushtueshme për ta ndërtuar një shtëpi në zonë informale. Në konceptin atij, por është problematik vetë pasi për të tërë, edhe për ata vetë, për shtetin krijojnë kosto. Po, por në momentin e parë, domethënë, po të vjesh në pozitën e atij personit I cili vjen, domethënë ai aq para ka sa për të ndërtuar një dhomë. Dhe për të mos e paguar edhe tokën madje. Kujton se kur është tokë djerë, domethënë që nuk I takon askujt, por në fakt nuk është e tillë. Pra është një kosto që ai do ta mbajë gjatë gjithë jetës. Nuk është një kosto që e mban. Por në momentin e parë është zgjidhja e parë që ai bën. 3 janë rajonet të cilat kanë pasur këtë përballjen e fluksit më të madh, domethënë. Rajoni Tiranë-Durrës, të cilët kanë edhe ato që quhen
si thua, pjesën e më të keqe të lagjeve të pa përpunuara. Lagjet satelite. Po, janë lagje, domethënë pathorja në një farë mënyrë dhe pjesa e Kënetës dhe Vlora, që kanë zonat e tyre të cilët kanë përballur më së shumti pjesën e atyre që lëvizin nga zonat rurale në zonat urbane. Por ajo që është shumë e rëndësishme të kuptohet është ne nuk e kemi pasur dhe nuk vazhdojmë që të mos e kemi në qendër të vëmendjes këtë pjesën mobile të popullsisë. Domethënë ne kemi strategji për emigracionin, për migracionin, por ne nuk e kemi këtë pjesën e pjesës së lëvizjes nga zonat rurale, megjithëse është një trend të cilin njihet që nga vitet 90 që do të ndodhte. Ne kishim një përplasje shumë të madhe të popullsisë, mbi 85% e popullsisë, të cilin e mbanin me zor. Dihesh ajo punë që ata vetëm sepse nuk i jepi pasaportizimi, po presioni i tyre ka qenë deri në anekdota ka pasur për mundësitë dhe dëshirën e tyre për të lëvizur të njerëzve. Pra, nga ky këndvështrimi, po ta shikosh, është një presion i vazhdueshëm që i bëhet tregu të punës. Dhe ky treg pune, domethënë, nuk mund të përballet, domethënë, vetëm me iniciativën e këtyre njerëzve. Domethënë, ne kemi shfrytzuar këtë, dhe po ta shikosh një pjesë e mirë e industrisë në Shqipëri, kryesisht fasoni, është i lidhur me këtë lloj grupi njerëzish. Domethënë, nuk kërkohet në një lloj, si thua, aftësie profesionale shumë e madhe për këtë industri, dhe këta janë njerëzit të cilët e ushqejnë këtë. Dhe në një farë mënyrë po të shikosh, domethënë neve kemi rreth 20 vjet të cilët mbajmë këtë lloj industrie me pagesa pothuajse vulnerable. Një ushqim i dyanshëm. Edhe kjo popullsi ushqen këto industri të caktuara, të cilat letrimi e mbajnë disi. Edhe vetë industria, domethënë nuk është një industri e cila po tenton që të akaparojë veten e tij, domethënë. Ato vazhdojnë që të mbajnë ato shërbime të bazë të tyre. Nuk është se për shembull ne kemi filluar me përjashtime shumë të rralla, domethënë. Ne nuk është se kaluam nga me porosi, produktet me porosi, domethënë për firma të caktuara, në prodhimin ton, me shumë pak. Domethënë janë shumë pak ato të cilët e kanë bërë këtë lloj zhvillimi. Pjesa tjetër vazhdon që të jetë komfort me faktin që un kam disa njerëz të cilët mund t'i shfrytëzoj, pra ata janë gjithmonë të predispozuar, megjithëse ndodh një shpenzim shumë i madh dhe një kosto e lartë e grupit e njerëzve të cilët ju qarkullohet, sepse njerëzit më njëherë mbasi rregullojnë një çik marrëdhënien në qytet, largohen nga këto punë në kërkim të një pune tjetër më profesionale dhe me pagesë më të mirë. Dhe nga ky këndvështrimi, domethënë kanë kosto, por prapë ne ngelemi tek ajo që me nocionet e kompensimit të ditës, domethënë prapë kam disa njerëz të tjerë të cilët e kanë të nevojshme për të futur në punë dhe presioni për katës e tyre i mban në rroga të ulta. Zoti Sulkaj, një pyetje të fundit, kemi gjë në dorë instrumenta, le të themi, qeverisjet si kanë zgjidhur vendet e tjera këtë çështje. Së pari kanë përdorur ato resurse të tjera. Domethënë është i famshëm në kontroll këtë situatë. Po është i famshëm, domethënë shumë i famshëm në botë, bile është edhe në librat e ekonomisë, subvencioni që është bërë në Amerikë për një kohë të gjatë ndaj fermerëve të cilët kultivonin duhanin. Industria e duhanit, ose si thua, fermerët vetë dhe për disa lloj drithërësh, nuk më kujtohen tash se cilat janë, se janë specifike për në Amerikë, janë të subvencionuara nga shteti. Një nga shtetet më par excellence për sa i përket pjesës së ndërhyrjes në treg nga ana e shtetit, është Amerika, Shtetet e Bashkuara, megjithatë është e pastër ndërhyrja për këtë lloj produktesh. Në një farë mënyrë nuk është vetëm produkti, është dhe fermeri i cili merr të mbështetje për të vazhduar që të qëndrojë në ato zona. Të kthehemi në kushtet e Shqipërisë, si thua, politika e subvencionit për atë që thash edhe pak më përpara, për vreshtat, për ullin, për harorët, është një politikë e pastër. Ajo nuk është se vetëm shton prodhimin përkatës të këtyre lloj produkteve. Ajo natyrisht mundson qëndrimin ekonomik të këtyre familjeve dhe personave dhe individëve përkatës. Do ta kalojmë, çfarë do të ndodhte ndryshe? Në qoftë se neve do të vazhdojmë që të bëjmë subvencionin e një industrie të caktuar në zonën për të mbledhur dhe procesuar apo frigorifere, domethënë, çka nuk kupton vetëm një person në një zonë të caktuar subvencionohet, pjesa tjetër natyrisht do të ngelet të zbuluar dhe do të jetë vulnerabël për të zhvilluar. Pra, të dyja këto janë ato të cilat duken qartë se si mund të zhvillohen.